Mirë se keni ardhur dhe për këtë të diel në mos i bjerë me top në diel në ekranin e Top Channel nga unë Ronaldo dhe Eriola Doçi. Mirë se keni ardhur dhe njerë të gjithë, po ku shkon ka që elegant më Ronaldo, se më thuas më bën komplimente. Po ti ku shkon ka që bukur sot, i reshur me një stil si këto italianet Italian, e para viteve 90, si këto franceze. A, më shkot. Më lëtë të nuk has pak. Edhe parfumin e ke... Ja, do të tregoj që ka ndruar parfumin e vetë, po gjithsesi. Ej, si e? Jam shumë mirë. Më thuaj pak për shtypjet e tua për filmin 5 herë jo. Kur e fjala javës e po lëm pas. Ka qenë një ndër filmat më të bukur të zhvilluar nga Top Channel Films dhe s'kishte se si të ndodhte ndryshe, por unë qa nuk pasha aty dhe pse nuk isha prezente, pash që ti ke bërë namin. Jo namin, moj e dashur kolege, por kemi disa deklarata ekskluzive sot në premierën e filmit 5 herë jo, që u zhvillua pak ditë më parë në një prej zonave më të frekuentuara të Tiranës, ku kishte shumë personazhe të famshëm si aktor të filmit, por edhe të ftuar që bën këtë çokën, dëshirën për të parë filmin para premierës së filmit 5 herë jo. Unë nuk mendoj që ti ke shkuar vetëm për premierën. Unë i bëra lëmsh, më thuaj pak. Kë ke dëshirë të dëgjosh nga kush çfarë? Ku i ke lënë fjalët që mi patë? Po tjetër? Çfarë thën, çfarë është thën? Do doja normalisht edhe nga çifti, shumë përfolur, Kiara Luiz, dhe nga gjithë personazhet edhe nga protagonistët e filmit, po këto do t'i zbulojmë. Këtë takova aty, ka. Se në avdishën, jo po merë në emision, kur të i marë Luiz me Kiaran. Po pra çiftin, për këtë e kishë. Dhe gjithë të zhurë mos online, a do jetë apo jo Luizi. Pajtove ti. Opinionist, në shosh aty. Tani kjo është sezoni pajtime me palomën, po. Sezon dashurie, sezon dështazanis, sezon i mirë kjo. Pyetës që qarkullon në rjetë, a do jetë Luizi opinionist, a është syri Luizi të ajit të këtizeri që ka dalë për Big Brother, i përgjigjit vetë Luizi, por gjithë si shumë personajet dhe tjerë, javim përgjigjit e tyre, si për shumë një ndërto, shumë ekskluzive, është deklarata e Jonida Maliqit, kështu që tëftoj e dashur të ndjekësh të insert, dhe ndërkohë që ndjekim do t'jap disa këshilla, por do japim dhe shikuesve në pjesën e fundit të emisionit, kështu që ndiqni. Mos i bjerë me top insertin. Dhe madhe pa tjetër për të intervistuar Luiz Elin. Kjara bashkë kemi folur, kemi takuar Luiz, për shëndetje. I pyetje kisha. Nga marma, jo, pyetje ti për junë, se jenë emisionin tjem. Ha, bëja. Këtë gjaketën, a ke qysh në klasë 8, no? Se? Pa ka ngusht? Ha, mdoj. Êshtë me tag, është për të paguar reklam. Jepi, jepi. Mdoj. Luiz, a kështë marma li njerë të takoheshim të flisim, si e? Ja, pak i lodhën, po... Pas eksperiencës të në të parë në film, kush janë pritëshmërit e tua nga 5 herë jo? A ke pritëshmëri e para? Për 5 herë jo? Pritëshmëri kam 5 herë po. 5 herë po, që do të thot? Që do të thot, besoj që e kanë realizu, ja kanë arritë qëllimit dhe do ja vlejë, do me dhanë gjithë kjo reklam, gjithë kjo publicitet, për juroj sukses e gjithë aktorëve, kastit, Top Channel Films e tjerë tjerë, gjithëve. Okej. Si po e bërjeton këtë eksperiencë, do më thënë, për të herë të parë në jetë pa tjetër, si gjëja me bukur në jetë përshkruet, të presësh që të vinë në jetë një fëmijë? Po do presë, që do bëjë? Përveç të do presësh? Unë jam shtatanik nga natura, apo në këtë rasë nuk kam botë që bëjë. Okay. Jam i lëtëru me presë. Jam të, dhe me thonë, qdo moment që e shof kjaren, unë e shof kjaren dhe double, si me thonë, dy fish. Se e di që kam dy, thani. Ishte bërë dhe namin për tale, të kishin kritikuar për një deklarat që kishe bërë ti, për? Je bërë sa Ronaldo, apo këta di unë. Je bërë sa Ronaldo? Kusha po sa Ronaldo? Je bërë si Ronaldo, që ha shumë, kjara jo, pra. Jo, më shpirë. Atër. Si ishte? Mbësira, se ti vdes për mbësira. Po, unë vdes. Unë që ditërisht tani vdes për mbësira. S'kam bërë të kuptim e thash, se unë nuk jam bullizus. Okej, okay. Jo, e dim. Flitet lartë e poshtë, kur doli ai trailer i Bigut, teaseri, komentet vërshuan. Ky syri është i Luiz Hellit. Luiz Helli do jetë opinionist. Luiz Helli do jetë vllai i madh. Sa të vërteta ka në këto lajme? Tën tën. Ha. Tën tën. Ha pra. Do pritni pra. Do presim. Normal. Do ke... Pritni derisa të filloj. Do ke diçka.
Po ti shka ka gjithmonë kur arrijon papa gjo? Seriozisht e ke? Ti ke vjet me mu, ke hëngër me mu, ke vujt me mu. E di, e di, e di. Kjara, të supporton Luizi në këtë... Shëkot! Përvesë të të bëmë për qesh. Më supporton në të shkuptim. Në shtatzani po flasë. Po pa tjetër. Luizi ka të reguar që vdes për fëmijët e veç. Jemi me Superbonën, kryefjalën e ditëve të fundit dhe jo vetëm. Pyetja ime është, nëse Gjemi Sheu vjen sonte në premier, do e tak... Po, Gjemi. Po, Gjemi ne kam zemër, po jeni normal. O, Gjemi... Gjemi ne kam... e kam zemër... Ne përprisim do një gjy që do një gjë. Me Gjemi? Po, s'kam as gjë me Gjemi, mua e të përshme. O, pëse do kemë një gjy me Gjemi? Bona, është bërë nami në rjetë, nuk e tja ke parë pas deklaratës sonte në fankë. Jo. A, për pyetjen e për... Por e mua nuk më përqenë të imitojnë, por nuk e kam në marrë me Gjemi. Nuk e asgjë. Po sigurisht jo, më da jo e di me e ty, s'ka pas gjë. Po, zoti, si arruam të gjëra. Mo, Gjemin... Qiko, e para, që Gjemi e ka shumë të qarë që unë e kam shumë gjanë. E dyta, për të gjitha ta që janë keq kuptuar, nuk kam asë të një problem me Gjemin, zemër. Mua nuk më përqenë të imitojnë, se është natyra ime. Unë jam natyrë që shakat i asërpoj me vështirësi. Por nuk ka, dhe unë e kam thënë dhe aty që e jam e bindur që s'ka asë një qëllim. U mendova që sonte do shieshit me inat, po? Unë me inat Gjemi, me kam zemër, ma është e bukur edhe ut. Pire si jam e knaqër që mi imiton edhe ut, është aqë bukur, edhe më ri, ja. Qika, unë e thash dhe adit, se më pyrte dhe unë e kam... Unë jam e sinqertë në përgjithësim, që ose ti më pyrë dhe përqeni një gjë, unë nuk duha të e më përqeni gjë që së më përqenë. Por kjo nuk ka një konotacion tjetër, dhe nuk ka të bëja asë me Gjemin, jo, jo, njërës, s'ka lidi e fare. Si atëri që u pëtë e bati me borën, pak su pëtë e bati me borën, e bësë kur kësha për të bati me borën. E të smershme. Ju rjetë duhet të përmblidhën i pak, më përmblidhën i pak. Në kam bledhë sonde premiera filmit 5 herë, jo, besoj që trailerin duhet a kesh parë. Kush janë pritshmëritë tua? Mi, mendojnë që të jetë një film shumë i mirë. Duke qënë se dhe më zi është pritur nga gjithë publiku, por edhe Donald janë dy personajë shumë të dashë për publikum, kështë që besoj edhe pritshmërit dhe jenë të lartë ta. Me dancing, tani që jemi afer fundit. Po ta, ku do shkojmë, ne dancing është tani që në mëndjes. Të trejaf, tani që po shkojmë afer fundit, dhe afer finales të madhe, ja ka vlejtur, se në fillim të kemi parës pak të pas sigur, të tensionuar. Unë mendoj që çdo eksperiencë e re ja vlen, sidomos eksperienca në Dancing with the Stars, që unë jam në juri, ishte një vlerësim shumë i mirë për mua nga ana profesionale, kështë që besoj se në fund fare dhe them që ja vlejti bara qëran. Oke, tashi, vitin e kaluar nga Dancing with the Stars, të erdhi ftesa live për qenë antarë juria. Po sikur produksionit të bën një ftesë në finale ose gjysmë finale dhe thotë, jo, jo, prit, Lori je ftuar në Big Brother VIP. Çfarë bën Lori? Jo, do bëj 10 vjet në juri, pastaj do shkoj. Deal. Sonja dhe zotrinj, vjen për të parë filmin Efi Dhedhes. Lutem, një mund të bëjmë një panoramim vajzës sa e bukur është bërë, mund ta tregojmë. Të lutem, përshëndetje. Përshëndetje Efi, si je? Po ti çe këtu? Ti ke qenë? Ti ke kalu mirë? Mashallah. Ti familjen mirë, mirë? Mirë, që ke bërë? Mirë, mirë, mirë. Apo lërë. Efi, pritsh. Polu kusë, data. A vajza, po të parëm që këta intervjisën. E, pritsh mërit e tua nga 5 herë jo. Jemi gledo sonde për të parë filin me që. Nërsa jam zbukuruar, ka i shumë pritsh mërit e mje janë shumë dhe larta. Okej. Kemi dy aktor të mrekullueshëm, kryesor që është Donali dhe Bora normalisht. Dhe super aktor të tjerë të mi që me zi po presi shof, si që është dhe Agron Laka, që me zi po presa shof filmin. Okej, e di që të kanë ardhur në majtë të hundës, por thuhet që sonë të vjen dhe Luizi me Kjarën. Jërë të vinë. Do i urosh për shtatë zanin, apo i ke uruar? I kam uruar, normal. Kjarën, Kjarën. Po Luizin? Se? Po së është Luizi shtatë zanë. Po më falë, dhe i ka kontribut, moj vajzë. Shumë e vogël kontributa. Jonita Maliqi vjen në premierë në filmin 5 herë jo? Pse është çudit? Jo. Pa atëre pse po e bënë kaq të madhe, kaq dramatike? E pare njërës ishte dramatike, ishte vlerësim, sepse ti e super këngëtare, je super fashioniste, je super e bukur. Për këto e kisha, nuk e kisha për gjithë. Okej, dhe unë nuk e vura ndryshim pak. O pra, Jonita, si e njerë? Mirë, shumë mirë. Okej, të bëmë serios, kush janë, pritshmëritë tua nga 5 herë jo? Se trailerin besoj duhet a kesh parë, se që kemi parë gjithë.
Pritshmëritë e mia janë shumë të larta, duke njohur Borën dhe Donaldin nga afër, e di që kanë ambicie, edhe e di që Donaldi është një natyrë mjaft detajiste, e di që çdo gjë e kuron me detaje. Bora sigurisht që ka dhënë hapësira, jo vetëm në prezantim, por mendoj që është ka një elokuencë, është elastike dhe ku ka më bukur se sa të aktorosh me partnerin tënd. Pa tjetër. Joni, dua, jo di bje nga kina, po t'jem shumë i drejtë për drejtë, keni qënë kërë e fjale për taleve komën parë, por dhe ditët e fundit nga përmëndja që Romeo të bërë në emision, pasaj ti e përmëndje gjatë një interviste. Si është raporti juaj sot? Dhe më thënë përshën... Orë, dy gjo, mua më vjenë që din do njerë për atë realitetin që na përkon, në mardhënjet njerëzore, shoqërore, edhe në ato që mund kënë qënë në qift. E rëndësishme është të ruash etikën, të ruash edukatën, të ruash mirënjohjen dhe mbi të gjitha një njeri në jetë mund të ndryshoj gjithçka, po të shkuarën nuk e ndryshon. Ai që mohon të shkuarën për mua ka probleme me veten. Në këtë rast ne hym tek njerëzit që nuk kemi komplekse kundrejt historisë sonë. Kanë qarkulluar shumë lajme që Romeo do të jetë në Big Brother dhe po ashtu thuhet që edhe Jonida Maliqi do të jetë në Big Brother dhe nuk i dihet. Ke pasur ti një ftesë? Jo, unë kam patur një ftesë nga Big Brother i parë. Mendoj që nuk jam personazh i Big Brotherit. Do t'i vija zjarin ashtë të shpia. Okay. Njeriu më i përfolur i momentit, edhe spaku vetë dëgjova që do nisi hetime, në thonjë sa, për ty për të marrë vesh. Më i vajzë, kur do e sjarosh të punë? Qa punë? A të punën pra? Që jam aktore shkëllqyër. Po! është e sjaruar, e ke parë filmin? Unë e kam parë filmin dhe një nga komentet që kam dëgjuar më shumë ishte për aktrimin tënë. Kështu që komplimenta. Por me që jemi të këfilmi, kush janë pritshmërit e tua për 5 herë jo pas eksperiencës në kuadrën të dashurisë? Pritshmërit e mija janë faktikisht shumë të larta, duke qënë se Bora dhe Donaldi janë një qift që publiku i do shumë, ashtu si që edhe unë me zi po presë që ti shikoj, mendoj që do jetë një film shumë i bukur, që do nga bëj edhe shumë për qeshur, po edhe do jetë shumë romantik. E kuptoj, do na e thua është përfundim mirë se unë jam i drejtë për drejtë. Kur do dilni në një reagim publik ti dhe letri për situatën tuaj? Kur? Kur? Të mendojmë që jemi gati. Paci? Të mendojmë që jemi gati për? Do më thënë nuk jeni ndarë. Pra ndaj u eliminove ti, duhet të talosht i apësh gojës ka i shumë. Po, unë pra ndaj vazhdojt jemi gazetarë. A i ka pelani, kur jemi gati, do e thoni që jeni bashkë. Po jeshtë një poshtër, sepse nuk do të bëja të pytjen. Kur të thash? Ti më të para intervjisës, nuk do të bëja të pytjen. Do më thënë, kur të jeni gati, qëfar të në thoni? Qëfar të duam ne që ju të dini? Jeni apo jo bashkë? Përshëndetje Fifi. Përshëndetje Ronaldo Sharka. Si e dashur? Shumë mirë, si një VIP 14, po ndihem shumë lartë. Si e ke mendjen, do fitosh apo jo? Ketë mbarët prej në anusha vetëm nëse do më votojnë VIP 14. Por që ti beson që do fitosh? Jo, unë pa tjetër që nuk ka marrë me marrë pjesë. Unë dua shumë të marrë kupën, por kjo mbarët nëse të takim publikon me vete. Sara dhe PM sonte në premierën e filmit 5 herë jo, sa gjend të fshet që punojnë për mos i bjerë me top dhe djel, nga kanë ardhur në syrë dhe nga kanë dhënë info ekskluzive ku flitet se lartë e poshtë, nuk e di për ju të dy, që së shpejti do bojë një prinder, sa e vërtet është? Aspak. Aspak? Në sinqeresht, aspak edhe jëmë shumë i lumëtër, mi u thonë që në momenti që kodi që ka unë e komedoli pori vetë, edhe unë si dysheve që pak, kam e dollë vetë me thonë, hej, po më duket, po dojna mu bu prind. Ama për momentin, literalisht nuk po, kur që. Ara, e sigur që s'ka që? Jo, jo, në. Se ndoshta se ke thënë akoma, po pret t'i bësh surprizë. Jo. Dhe jo, nuk ka gjë dhe... Se kanë dalë, nga dollin lajme? Qiko, lajme dalin sepse mua shumë herë, se po flasim që dhe një më fryt barku dhe njërzit me ndonë që jam shatëzën, po qiko, kjo është pak gjë e keqe, sepse ju së është ofendim, por që se mund të marim dhe si dëshirë të ndjekëzve tuaj që duan të shohim me një fëmijë. Pa tjetër, nuk ka gjë më të bukur, por që vitin tjetër besoj që... Po, vitin tjetër? Dash, që ashtu janë planet për momentin, po, shola nuk ndonë. Jo, more, të lutem.
Erman Amaqi dhe Amarda Toska, ku kanë qënë dhe shumë minë në fakt në rrjetë sociale këtë periudhë me rilësa që kanë kërjuar. Për shëndetje, si jeni? Jeni ju mirë. Faleminderit, da. Me këtë situatë që na ka ndodhur, mirë. Tani, dua të pyes pak Amin, se pa tjetër ty të kemi pyetur dhe shpesh. Pritshmëritë tua si bashkëshorti a një producenti që ka prodhuar filma për 5 herë jo? Pritshmërit e mia janë të mëdha, faktikisht duke njohur nga afër edhe çiftin dhe duke i ditur pretendimet e tyre, por nga ana tjetër duke parë se sektori kinematografisë në Shqipëri këto vitet e fundit është zhvilluar goxha. Kështu që pres një gjë shumë të bukur. Okej, okay, tani kalojmë tek mjeshtri i marketingut i gjërave që ai bën, Erman Amaqi, si e? Jam si në shpinë time këtu, në Top Channel. Mendon ti që është bërë, do më thënë në qovë se do e kishe bërë ti 5 herë jo, qëfarë do kishe përdorur tjetër për marketing? Shiko, e para duhet shohë produkti njerë që të tregoj se që mund të bëjë më mirë, ose... Lasim para, para shfaqes. Para shfaqes, nuk e di, ndoshta do kisha bërë dasmën e... Donaldit dhe Borës, edhe aty do e kisha bërë premierën. Okej. Hot, dy kish mjalt, di që gjirimet janë avër fundit edhe kam barë. Kruar, tani jemi në fazën e fundit të kolorimit të filmit. Okay. Do jemi gati në 14 shkurt, në gjithë kinemat e planetit. Okay. Dhe Hoti del në datë 7 janar. Hoti, në Top Channel, çfarë dite? Çdo të diel në orën 9 prime time, në orën e portokallisë. Okay. Emisionit të preferuar shqiptarve, zëvëndsohet me një tjetër... Që të preferuar, që të bëhet? Mund të asbulosh në një sken nga Hoti që ti mendon që të shkaktoj debat në rrjetet të bëhet nami? Po, Inis Gjoni ka skenat të nxeta me Amos. Wow! Yes! Me Amos! Wow! Mirë është Amos? Mirë, shumë mirë. E po një duar të rokitje se pritë shmërit nga dollë. Se dhe mos ato duar të rokitje që vendosin e në montaj. Me që e shijuat të supe insert, mos harroni të shijoni The Grand Blue Fafa Resort and Spa, i cili ndodhet në plazhin e Durrësit vetëm 40 minuta larg nga Tirana. Resorti ofron shumë lloj shmëri, facilitetesh për të gjitha grup moshat dhe është e hapur në çdo lloj periudhe të vitit. Në brendësitë e hotelit do mund të gjeni dy nga qendra spa më të mëdha në Shqipëri, të dedikuar për familjarë, me dy pishina të brendshme, hamam, sauna, banjo turke, dhoma kripe dhe dush akulli nga këto eriola që ti i ke qef. Dy restorante me kuzhinë ndërkombëtare dhe katër bare, mini club për fëmijët falës dhe animator dhe program argëtues të dedikuar. Qendër konferencash dhe eventesh të përmasave të mëdha, me kapacitet deri në 1000 persona. Pra, kur ti do duash të bësh një konferencë, të shpërshtyp për ndonjë projekt të ri, shkojmë aty dhe e bëjmë. Grand Blue Fafa Resort vazhdon të mbetë destinacioni preferuar i shumë turistëve nga mbar bota. Duat i bashkangjis që është një ndër hotelet më të bukura dhe të veçanta të Durrësit, i cili ofron për herë të parë shërbimet all inclusive, ku janë të përfshira snack, dreka, darka, pi alkolike dhe jo alkolike, dhe për të gjithë pushuesit është 37 euro për person nata, ndërsa për fëmijët 9-6 vjeç është e tëra falas. Gjatë muajit dhjetor vin këto oferta për juve. Fafa është si resortet në Turqi, vetëm se këtu ka shije dhe cilësi të garantuar. Bregdeti vjen tek ju vetëm me Fafa Resort. E di çfarë po mendoja unë se ditët e diel është. Këtë rubrikën tonë kryejmë, marrim operatorët, çunat gosa tek regjia. Kushdo që ndalë rrugës dhe ikim shijojmë një super pas ditës një super mbrëmje sonë tek Fafa. Hajde, hajde. E diel vazhdon. Mos reagoni.